mentale është herë parë që e sjellim këtë energji edhe në kuadrin. Kjo është energji e gjelbër e plotë që futet. Përshim, si kosto fillestare për të bënë shtyllën e ndriçuesin. Lor skel, e në 120 sot. Si vezë vogël, po është u munduam që të zgjedhim që të shkonda, mos e ishte. Kjo është e zingur, duhet me bojnë me kjekë, dhe absolutisht sa... Ja këni marrë dorën, po? Nashë, ce dhe këj realizat? Thank you.